që janë kanë së bashku, të lidhur dhe madje prej shumë kosh, na kanë treguar copsa të puzzle-it, të gjegjëzës së tyre të historisë së dashurisë, dhe më në fund ata e pranuan lidhjen e tyre të dashurisë, sepse duhet të ishte kaq e fshehtë në këto ditë, unë nuk e di, por bëhet fjalë për moderatoren shumë sportive, shumë simpatike, Fatma Metasani dhe shefin e kuzhinës Alfion. Pikërisht për këtë histori të tyre do të flasim. Mirë po, kur po zbulonim rreth, na duheshin 10 gjëra interesante rreth Fatmës, dhe më rezultonte të njëra prej tyre që ishte nga ato që, vajzat e minutit të fundit, pra që gjithmonë vonoi, gjithmonë ishte me vonesë. E till rezultoka vërtet, sepse sapo ka mbritur dhe nuk e di, është ajo vajza sportive me atlete që del gjithmonë në studio, edhe pse studio televizive me atleta, apo ka ardhur me taka, Fatma Metasani. Dhe pas ka ardhur me taka. Pulule, dhe me lule. Shtyrdim mirë se erdhe. Si je? Sa po hoqëm gjithë këto, çfarë kusht po janë për ty? Më për mua, për te. Faleminderit, shumë të bukura. Unë mendova se paska ndaluar dikush në rrugë, të ka bërë një surprizë, apo Alfi të ka pritur këtu tek dera e Top Channel-it dhe ti prandaj u vonove. Shumë faleminderit. Urime shumë. Shumë e bukur për ftesën, për mua. Ulu Fatma, faleminderit. Tani nuk e di, a duhet ta marr këtë si një shenjë që po më merr kështu me të mira me lule, ëh? Jo, jo. Përkundrazi, nga që është herë parë që vije shtëpi e re, kam ndjekur nga ekrani dhe thash, nuk do shkoj unë te Bieta duar bosh. Faleminderit, shumë e vlerësoj. Nuk janë as të bukur as ti, po mundova. Rrafshja, jo, shumë të bukur. Lulet janë gjithmonë një dhuratë shumë e bukur. A ta ka prishur mendjen me lule Alfio? Nëse mendoni se më ka prishur me ushqime jo, njerëz se nuk gatuan fare. Çfarë? Shefi i kuzhinës, fituesi i MasterChef-it nuk gatuan në shtëpi jo të paktën. Edhe tregoj edhe një histori shumë të lezetshme që kur ndodh që takojmë njerëz edhe na shohin bashkë, edhe thon, "Oh, ju të dy bashkë, unë numroj me vete." Kur do vjen pjesa që do thon lumsi ti që nuk gatuan. Edhe vjen ai moment, thon, "Kam vrapuar shumë." Jam edhe me taka dhe zvesh kur taka, po thash do ja bëj mirë respektin mbjetës, edhe po më bllokohet fryma tani. Po ti edhe flet shpejt, edhe ke karakteristikë tënde të folurin e shpejtë, kështu që do të qeshni shumë për të folur. Por të rinte kjo e Alfios dhe që nuk gatuan. Pra, njerëzit mendojnë që lum si Fatma se i gatuan Alfio. Unë jam gjithkohës prest ma thonë këtë dhe sa thonë, a, ju të dy barë, dhe më thënë ti nuk gatuan, unë jam që jo, kë nuk gatuan. Kë nuk gatuan, se ti gatuan vetë? Gatuan unë. Gatuan, mirë. Okej, sepse unë po mendoja që thuet asha e shpreja që dashuria kalon nga stomaku. Dhe ta një thash kur, Alfi që nga vetë që gatuan dhe nuk i gatuan Fatma, nga kalon dashuria? Po e disi... Nga Instagrami. Nga Instagrami. Po e disi është puna, nga që është një diçka që është ta mamë si kur, kur ti shkon në shpi të kroja artë apo të kë familia, nuk e ndërmën të bësh emisionat të të flasësh kështu. Je shumë lirëshëm. A je bëna të punë gjithkohës edhe e kuptoj shumë që nuk gatuan. Plus që ka diçka tjetër që zonja do më kuptojnë shumë mirë. Kur gatuajnë to profesionistët, duan 10 tenxhere, 8 tigan, janë ca pajisi që tani i ka marrë vesh që ekzistojnë në kuzhinë se nuk e dija fare që ekzistonin. Dhe kur shoh atë rrëmujen që krijohet aty, them, mos gatuaj fare, do porositim, se ti laj enën. Se ndim se do ishte ti normalisht që do duhet laj enën, po dëgjoj, pse pritet kaq shumë për ta publikuar, po themi, për ta bërë publike, më saktë. Do vazhdoj të bëj për aq. Jo, unë pyetjet i kam për ty. Pyetjet i kam për ty. U shqyr zotit jam pak esmere, se kisha e bardh kaq shumë sa jam skuqur tani, domethënë nuk di sa keq do dukesh. Ja, nuk e skuqur fare. Po nuk dallohem kështu dhaj. Sa kohë keni qenë lidhur? Në nëntor bëjmë 2 vite. Në nëntorë për një të vite, ma, bo, ma, më duke ta një mori. Mirë, unë e vlerësoj sinceritetin tënë. Kemi shkëputur një moment të parin, kur ti ke qënë eftuar të kemisioni. E ndjekim pak Fatmën në Alfion. Në, nuk e di, tu ka nisur historia, apo jo? Kështë qënë të lidhur, apo jo? Jo, nuk jeshim. Unë sa isha këthyër nga ditë lindja ime, edhe quna duhet kishin, ishte një program që po njësë për herë të parë një të Vëllbenja, edhe drejtoresha së kohë me ndojë tisha unë si kur dojë, do i bëja që tishin më komod, e tjere tjere. Por unika për do festoja ditë lindjen, edhe u thova të fundjavë, edhe sa shë qunave merë një dikën tjetër, mos e vrisni më ndjen. Dhe mua më thonë të jo, do të presim të, po kështë ditë qka të, mu sa shë, po më presim mua sa qefën, pas kanë qefë qunat, po fare që ishte ditë qka më shumë, dhe më pritën mua dhe të tonën e kemi bërë, po nuk ishim asgjë. Madi Alfio gatuante edhe,
Po të dashur, ke ti Fatma? Unë kështu, çlidhje ka kjo me patate që po shtypim ne tani. Edhe vazhdonte gaton dhe përzinte dhe po të dashur, ke ti Fatma? Derisa një moment me ej, po boll tani Selena. Po pastaj si vazhdoi historia nga patatja tek kufja. Historia e gjitha me miell dhe patate. Nuk ka një mule ka miell, patate, sallatë dhe kështu gjërash. Po me mua është mirë se nuk edhe nëse do i duhet ndonjëherë të gatuaj nuk lodhet shumë se un ha një çik fare. Ti ke gënjur ndonjëherë për sa i përket marrëdhënies me Alfën? Miliona herë. Miliona herë. Ata dokumentojmë neve njërin? Jo. Tani e dokumentojmë një gënjeshtër. Betohem absolutisht. Po bjeta, unë mendesim kishte gjan. Unë të kam shumë, shumë gjanë, po mundoheshim të gjenim ca gjyra që të të ngacmojmë. Vajzë shkathët po, moderatore prej vitesh, nuk abon as njerë kur prezenton, rjetëshëm, tani, to bëja unë që ngecjën ti. Po mirë, ti s'ke gënjër, tani, po damlaja si kur s'karën, se turi dha që po gënjëve të bjerë damlaja. Se e dinte turi, po gënjën të dhe turi, pra ndaj nuk më ratë damlaja, se po gënjënim të dyja. Se e dinte dhaj, kam iden. Ideja është që, unë e dua shumë punën që bëj. Edhe e di që ka shumë vajza që janë sigurisht më të bukura dhe më shumë të talentuara se unë. Unë mendoj që kam gjetur zemrën time te Akilit edhe nuk më pëlqen të rri në fokusin e medias kështu, sepse e di shumë mirë që njerëzit nuk e njeh gjithë Shqipëria Fatmën. Mbase edhe këtu po të pyesim, unë njohim vajzat e zonjave, po jo zonjat tamam që unë bëj një emision që është praktikisht për të rinj. Dhe kisha shumë dëshirë një njerëz që unë rri non-stop duke punuar, duke munduar të bëj gjëra të bukura, të jap një shembull të mirë dhe të edukojmë një brez ashtu siç duhet. Kisha frikë, mos ndoshta vëmendja kalonte diku gjetë, që nuk ishte pse ishte vëmendja tek një lidhje, përpara se njerëzit njihnin mua për atë çfarë bëj. Usa skandal ato çorapet e mia aty. Jo, pse mua më duket shumë bukur, je stil me fustan, me atlete. Kur ke filluar të punosh televizion? Unë kam filluar fillimet e tua të para, po themi si... Unë kam filluar 16 vjeç. Bëj 24 shumë shpejt, kështu që më shkruan në Instagram edhe 100 vjeç më 28 vjeç. Po punditë, të kishim rastisur ditë lindje për pak. Edhe kam filluar të punojmë backstage, në fakt. Më pëlqente shumë, edhe tani vazhdoj dhe merrem shumë me çështjet e backstage, se më intrigon shumë si gjë. Ndiqja shumë dokumentar apo show televizive që bëheshin si në Shqipëri edhe jashtë. Edhe kam nisur kështu, edhe më pëlqen, prandaj unë shkoj vonë kudo, se vdes të vrapoj, se më duket se po punoj me vërtet po vrapoj. Vonë, po të le me zemër deri në minutën fundit, sidomos kur je live. Po vjen. Unë të shumë zoma, të sarova të them, se po vrapoja gjithë kohës. Edhe kam filluar të punoj, kam qenë asistente koordinatore me një produksion, edhe isha gjithë kohës duke komunikuar me njerëz, që më pëlqente, duke shkruar, duke printuar leta që nuk ju pëlqejnë, thonë ke 5 minuta kohë ta bësh siç duhet. Edhe kse esha edhe një me vrap. Pra duket që është karakteristike jote, a shpejtësia, improvisimi, të pëlqejnë këto gjëra, nuk jete klisheja, po themi. Po unë kam përshtypjen se unë nuk jam me zonja për klishe, unë gaboj në klishe. Nëse ti më jep një tekst që ta bëj, unë do bëj gëkmëk edhe nuk e bëj dot. Po si është tani që jeni të dy në televizion? Punoni të dy në televizion? Shqyrë zotit të ndryshme. Êshtë problem për ty? Në konë kur ishim të dy, ato e kanë marrë vesh tani televizionin ku unë punoj. Se nuk ta kohë shumë fëse fare. Ka i sufshet keni me njëri tjetër. Ishim gjithë kohës. Do më thënë, aji që gjithmonë realisht e ka ngrën nga që miku i ngushti i Alfios. Se aji mund kështë e punët e veta personale, ne po dalim, do vishë të lutëm se s'kemi kusht në mbuloj. Aji, do më thënë, tishtë e i treti, po në fakt aji bindë tishtë e i tërcë në komo, do që thonë italianë. Po në të rrasë në kanë timuar shumë, që i kam kërkuar dhe vazhdoj t'i kërkoj falje. Në televizion nuk doja që edhe të pengonte, se edhe mund të pengonte, basen nga që unë kisha më shumë vite, marë pjesë edhe në punën se si kryen edhe proceset si ndërtojnë emisionet e tjera. Qo që japë ndo një ide, unë andej, jam i qikësie për këzelur aty në televizion, dhe nuk doja që kjo të bënte mua më pak profesioniste. Edhe ishte këshu... Me shumë frikë, ndaj lidhja, po ti tani, ti do dikur do lidhesh, do fejohesh, do martohesh, a do bësh me fëmi, do i djegësh gjithë të etapa, pse duhet ndikoj të kariera, pse pas ke pasur ka shë problem? Nuk është ndikoj të për njerëzit, për vetën tënde. Kam përshtypjen deri një farë pike, disa gjëra, për shembull, gjëja më e bukur në botë për mua është familja, që unë nuk dua t'ia tregoj botës, është e imja. Patjetër. Dua ta ruaj si një gjë të shenjtë timen, se realisht edhe kur ne ham atë byrekun që bën mami, më zgjia momenti më i bukur në jetën time. Edhe këto janë gjërat që më shijoj. Kishe, po, edhe lexova madje që ti pa dy gjëra nuk jetoje dot. Pa byrekun dhe pa gjumin. Po, me çfarë bën byrekun mami jot? Unë mishin nuk e ha, edhe i them të lutem vetëm me mish mos e bëj, po çdo gjë tjetër e pranoj. E bukur është që një herë në javë ose inspektori i skenës televizion ose zonja sanitare, unë kam një byrek aty. Kujdesen të gjithë për byrekun. Pra konsumon brumra, po je kaq elegante.
Sekreti? Kam atë madh çokun si brenda. Sekreti është ai vrapi në minutën e fundit, ëh. Nuk e di të drejtë. Duhet kapësh. Un konsumoj çfarë do lloj gjëje që që është e ngrënshme, por nuk as nuk jam tip që bëj. A keti një pjatë të preferuar nga Alfio? Nuk më ka dhënë shansin të kenë një pjatë. A tani mos më thuaj që ai s'ka gatuar për ty. Nuk e gatuar asnjëherë për mua. Mund të ke qelluar të ha në restorantet ku ka gatuar Alfio. Ço çuni që nga ai? Nuk është shumë për shtëpi. Nuk është shumë për shtëpi. Po ti prandaj pasi nguruar ta pranosh lidhjen. Se unë i thash, nëse ne kemi përgatitur një pyetësor të shkurtër me 10 pika që do të zbulonin se sa romantik është Alfio, po mua më duket se pas kemi të humbur çështën. Ja, se po eksagjeroj unë çështën. Apo po eksagjeron ti. Për shembull, a të pudhet të përqafon në pranë të shokëve? Po. Po. Gjithkohës. Gjithkohës e bën. A të ka dhuruar ndonjë kafshë shtëpiake që ti e ke qef? Unë si kam qef. Si ke qef ti? Po kshu arusha, kshu gjërash, pa fund. Mirë, kap shtëpiake, po pelush, po lesh. Po me... Në sa vende romantike keni shkuar së bashku? Në gjitha të mundshme që kam u thuar këto 2 vite. Për shumë, kemi qenë në Paris, kemi qenë në Tajland, në Itali, në Verona. Sa shpejt e pas marrë të foto, në jeni shumë të shkatë. Si Instagram, Instagram. Se e hodhe se unë shkoj ki bjeta me sigurit e këtë marrë. Pra ndaj dhe më gjërat janë bërë publike, po. Që nuk ka kaj shumë për të sheur. Sa shpesh të thotë të dua? Ose cila është shpreja që për mes të cilës a i ta shprej dashurin? O, zotë shfarë turp. Nuk e djeqë do kësha kaj shumë turp, si drejtë. A mund dorë të rëkis një pak që ndihë mirë? Falemderit. Jepi, jepi, jepi. A, dhe të tje një rrisë të vitur me televizionin. E thot shumë shpesh. Thot... Unë jam suar të flasë, unë mund flasë për shdo njëri të botët, por nuk e kisha kuptuar që të ka që sekret të flasë për vetën. Pra ndaj so, jam këshu po më ndojëm. Jo, po fletë për Alfion ti, nuk po fletë për vetën. A, po, okej. Okay. Alfion sa e thot të dua. Shumë shpesh, fakt. A i ka një shprehje që më thot, nga që unë jam këshu shumë e gjatë si që vutë re, po shumë më, më thot zemër e vogël e kuqe. Zemër e vogël e kuqe, pa e bukur është. Ta mam hashtag Instagrami. E, dhe të qëndrojmë pak të kjo që ti bën shaka edhe me vetën tënda, edhe me trupin, po prap nuk e ke problem, dalësh më atlete. Jo, unë nuk e di, mendoj që, unë mendoj, këtu e 5 vite më përparë, nëse bordi drejtues ja sokoja i madit, nuk do më kishte lënë të prezentoj me atlet, unë nuk do isha prezantuese sot. Sepse nuk do isha kaq komode. Është thjesht takat nuk janë e di që kështu mund duke më bukur, më interesante, më gjatë etj etj. Po interesante, besoj që mund të jesh më interesante me atletë, ndoshta më elegant ose varësisht veshjes. Se për shkakun gjëja që më thonë shpesh, do rritesh ti apo si e gallin. Edhe kjo gjëja po ma thon një çik nerva. Edhe ti edhe kam blerë një 2-3 paltaka që thjesht ti ke. Ai e marr me ndonjë sport? Ja marr me volejboll, po nuk zgjata kurrë. Nuk ndikoj edhe aq. Ose dhe mund të të ke ndikuar pak. Ta të metra mund të kesh val volejbolit. Sa ko flisni në telefon gjatë ditës, që të vazhdojmë pyetësorin për të kuptuar sa romantik është Alfio? Nuk është se flasim shumë, të them drejtën. Si thot Nicole Kidman, marrëdhënia funksionon kur ti nuk flet gjithkohës me partnerin në telefon. Por shkruhemi disa herë dhe telefonojmë vetëm kur ka diçka ose ka mund diçka urgjente. Që duhet ta ndani me njëri tjetrin. A ka momente që ai e ngul shikimin vetëm te ty? Pra që ti e kap që mund të jeni kështu grup shoqëror, pa ai në fakt është përhumbur te ty. Në fakt më ka ndodhur një herë që e kishte gjithkohës shikimin dhe unë kështu për një moment u impost e shifja që po më shifte dhe op direkt kështu thash, "Okej, okay, po më shef tani po rri drejt." Por e kishte për një shanet. Janë me sipërfaqe, po janë pas sipërfaqe. Edhe e shkatroi fare atë situatë romantike, dhe tani nuk dua ta shoh fare atë. Ti po bën çmosht për ta nxjerrë atë sa më pak romantik të mundshëm. Që mos e ngacmojnë. Atë thërret me emër për këdhelës, ishte një pytje asaj, po ne e thamë normalisht. Ishte ajo zemra e vogël e kuqe, mirë, bukur paska qënë. A ta përgatit më njësin dhe ta sildhe shtrati, na thuajt vërtetën. Ka ndodhur disa herë, por ne kemi orare të ndryshme dhe nuk është se jemi të njëti në orar. Kur zjojt më herët? Ndo, është me periuda, si pas projekt. Aktualisht ndodhë që zjojt Alfio. Ti e gjumashë? Uf, pra ndaj dhe të duhet të nëzitosh, po dalin shumë arsye sepse ti duhet të nëzitosh, Fatma. Dhe atë kërkon të shini filma romantik bashk? Në fakt, o zopë se duhet të se vetëm gjyre të këshi. Po ndodhë, ne pam këtë Star is Born, po që mua më pëlqeu shumë se ne gocat e kemi qef dhe unë qaj, kështu sa bukur i foli, po për çunat është ndryshe. Për shkakun ne shohim çdo prodhim të Marvel me të, ku unë bëj sikur po më shijojnë, po nuk më shijojnë fare këto filma me superherojnë, po bëjmë një çik, edhe unë bëj gjëra që i pëlqejnë atij, ai bën gjëra që më pëlqejnë mua.
Po, kjo është të gjesh të mes menarët në një qift. Ka plane për të ardhmen? Tani dhe po s'patëm, kështu si u bë. Kështu si u bë puna, mami nuk do e lejtë, shku të gjallë e t'jash. I pëlqen gatimet e mamit tëndë? I pëlqen. Një shef i guzhine? I pëlqen, në fakt. Edhe, ose i pëlqen, ose thot ashtu vetëm për çmangat e pjesë, se nuk do të gatuaj në shtëpi edhe. Kë mua bet vdes, të më thonë. Po që mami im nuk është, mendoj është nga këto, është ajo ideja që më kanë ngulitur mua prindrit që të vogël. Nuk është ndonjë kuzhinjere e mirëfillt, po i bën më aq dashuri, sa që dhe një gjë çfarë është kjo, as ajo nuk e din çfarë është, se ka përzier ca për. Ndonjëherë bën nga to. Shumë e lezetshme. Ha e hesht. Për shembull, kam një histori shumë të lezetshme. Se ç'kishte bër, kishte tentuar të bënte një pizzë. Mami më fal. Po ti e di që nuk e bën dash mirë atë pizzën. Edhe se ç'kishte dalë ajo një gjë e çuditshme. Dhe un, ma kishte paketuar, dërgoja Alfi ose etj. Ne u shkoj në shtëpi dhe i them, ka bërë mami diçka, po nuk dija çfarë emri ti vendosë se pizza nuk i thoja dot. Pizza, ta bëja takë. Është kështu, po nuk mos më ke seriozisht tash se e ka bërë shpejt e shpejt etj etj. Dhe Alfa pasi ëngër sa e mirë kjo focaccia, unë aty kuptova që ishte focaccia. Nuk e dija fare çfarë ishte, dash mami nuk e kishte kuptuar çfarë kishte. Po mirë, paktën dëgjoj. Mund të jetë problemi me emrin që i vendoset, por ama shija është e mirë. Dhe çdo gjë që gatuhet nga duart e mamit edhe na shijon. Kjo nuk diskutohet. Ti më tregove që shumë e vogël ke filluar të merresh me gazetarinë, me televizionin, e shef veten televizion gjithkohës? Apo? E dua shumë, është një gjë që aktualisht un kam një parim në jetën time që do bëj gjithmonë atë që më karikon shumë, edhe nuk më lodh. Mua më qëllon që për shembull tani un do kthehem prapë në televizion, se kam shumë gjëra për të mbaruar, por nuk ndihem e lodhur dhe është shumë e çuditshme kjo. Edhe kam vendosur ta bëj deri momentin që mua do më japi aq energji sa do marr, do jetë ky raporti i drejtë. Edhe kam shumë qejf që të bëj gjithmonë një gjë që më bën të ndihem mirë, që të sillem mirë dhe me njerëzit që kam afër, dhe me ekipin me cilin punoj, të jap dashuri dhe me njerëzit që kam vërdall. Ju rutën bëmë me këtë foton së skuqa. Edhe prandaj kam vendosur, më pëlqen shumë media, është diçka që më jep energji shumë të mirë. Më pëlqen shumë të kem mundësinë që të komunikoj njerëzve diçka. Edhe mendoj që do vazhdoj. Çfarë mendon që ke ti më të veçantën? Çfarë quan më të veçantën tek vetja jote? Flasim për sjelljen televizive. Se di, nuk kam qëllim të keq kundrejt asgjëje, edhe kur më duhet të komunikoj një lajm që ai është në skalecë, duhet ta thuar se është nami, ka bërë nami në portal, mundohem ta them në mënyrë shumë të ëmbël se nuk e kam shumë bezdit u bëj keq të tjerëve. Je shumë mirë, Fatma Metasani. Ishim në këtë intervistë së bashku për lidhjen më të fundit që ke publikuar me Alfion, po dhe për ty si gazetare shumë simpatike. Do më pusësh. Ndërkohë do të pusë, sepse njerëzit e mirë më bëjnë shumë për vete dhe kam dëshirë ti përqafoj dhe ti përgëzoj edhe në punën e tyre, të pres në ftes në pes e ke në xhep tani. Okej. Sa herë të duash. Ndërkohë ne do të kalojmë publicitet sepse pastaj do të jemi me dy çuna, me dy goca, shumë simpatik të katërt, por kanë një gjë që i dallon secilin. Ajo goca është shumë elegante. Ajo tjetra është pak më e kolme, se nuk dua t'i them e shëndosh, por nuk e ka problem fare i poston linjat e saj në Facebook dhe në Instagram. Ai çuni ka qenë shumë i shëndosh dhe është dobësuar. Ai tjetri ka qenë shumë i dobët, por donte të shëndoshej. Nuk bëra lëmsh. Po edhe do ta sjarrojmë pastaj, pas publicitetit.